këtë nga kuzhina në i rritë, sot ka vendosë me do me juve edhe një recetë fantastike. Është një recetë e cila nuk këtë bej, pro me recetat e gatimit, recetat e pastrimit. Është një recetë që ju në vëjtët shumicës. Është një recetë për humbjet peshës, pro për dobësim. Pa morë parasysh për krejt trupin, pro. Për pastrimin e toksina për trupit, helmeve trupit, po ashtu numër një është për humbjet peshës. Përveç se që na nevojitën janë 1 litër qumsht, edhe krejt një tufë kështu me gjethe mente ose pfefferminz këtu në Gjermani të freskta. Tashti fillojna bismillah me përgatitjen. Është një recetë shumë efektive, kush e provon bindet vet, pra. Fillojna me përgatitjen. Një tëngjire, edhe hedhim qumshtin, 1 litër me qumsht. Mas miri është pra qumshti me qenë, kur është fjolla për humbjet peshës, ose për dopsim me qenë 1.5 si ndryshem. Ta shti morim gjethet mente të freskta pra. Leo lërgujna këtë pjesën këto edhe i grina me thik. Edhe i qesim në qumsht. Është një pije shumë e shëndetshme, është një pije e shishme, e freskët, ju ndihmon me të vërtetë për humbje të peshës, dobësim pra dhe largimin e toksinave prej trupit. Mbasi që të fillon pra me unëzej qumshti ose me murë valë, tash është haloj ftoft, por kur të fillon me unëzej pra me murë valë, vetëm 5 minuta e zina, hiq më shumë. Ta shëlem pra të nxehet qumshti. Për zina gjethet mente me lukë druri. Edhe derisa të nxehet pra që të mërvoll 3 minuta e zina, por hala nuk është nxehet krejt. Tashti qumshti është zi, e nolim edhe shporetin. E merni një bakal, një kulluse, edhe e kulloni qumshtin. O pala. Ka një shije shumë të mirë, pra edhe aromën e dini vetë se si e ka. Pra gjithet mente ose mince këto në Gjermani i gjeni në gjithë market ushqimor fresta bibli i ndrydhim kështu me lukë të drurit edhe gjithet mente që ta alëshojnë edhe atë aromën e vetë. E kemi kulua dhe gjithet mente, tash e lem me uftof jashtë njëherë, mandej e fusim brenda në frigorifer. Kjo pije për dobësim duhet me qenë pra e ftoft. E përgatit një mbromje, që ta keni për të nesër me në shembol, e lenin frigorifer, edhe si të qoni, bismillah, në saba, në tesull, e pini një gotë 200 ml-ve, e pini nga kjo pije, po ashtu edhe në bromje, para se me shku me flejt, pra. Deri sa ta arrini peshen e juaj, që ju dëshirani që e thuni, bolmo, ta mën, i kum rri ato kilogramt që unë e kom qef. Nuk ka as një do të caktume, ose me thonë pine vish 2 muj, ose një javë, ose 2, sa do një mundën i me pi, ajo në vajtë krejt prej juve, pra, deri sa ju të arrini peshen të uaj. Është një pije shumë e shëndetshme, pra vetëm e përgatitni me qumsht 1.5 të ndëshëm. Përgatitni mbrëmje,
fusë një frigorifer, për të nesërmen e keni hazër, pra pija duhet me qenë eftoft. Si shtashtë dhe me parë, pijet gjdo me nxes, nesëll në barkun bashkë edhe në bromje një gotë, pra para se me shku me flajt. I bjen gati kreq kjë bakal, mundeni me pi në ditje, për një ditë. Me të vërtetë, sepse është i shëndetshëm, nuk ju bën asgjë, për të keqë për mënoj, sepse asë njëherë dhe i sot recet që ka diçka efekt keqë për shëndetin tuaj, pra, ose ndikon keqë për juve, nuk e kam postu, vetëm për të mirë, edhe është shumë i shëndetshëm, plus dopsoni edhe humbni peshë, pra. Kjo ishte receta e radhës që desha me ndonjë juve, juve ju përshëndes për zëmërsisht. Faleminderit për çdo përqim të recetave të mija, faleminderit për përkrohen që ma bëni, faleminderit për komendet e bukura, deri në recetën e radhës nga kuzhina në Jerit, ju them, miru pofshim!